Krejt këto të mira vijnë pej istighfarit, prej thanjes së robit Estagfirullah, kërkoj falje prej Allahut me m'i fal gjynahet e mia. E para, Jumdidkum bi amwal, Allahu azze wa xhel ju jep pasuri, në qoftë se e thoni Estagfirullah shpesh, wa benin, edhe ju jep evlad, wa jexh'al lekum xhennat, edhe Allahu azze wa xhel u jep kopshte, wa jexh'al lekum anhara, edhe ju jep juve jo ujë, Lumej prej mirësisë tina. Me një ajet thotë Allahu azze wa xhel, Allahu azze wa xhel ua shton forcën mbi forcën e juve, domethënë ju forcon. Krejt këto me thanjen astaghfirullah. Nuk ka diçka që është muri në mes teje edhe mirësisë Allahut azze wa xhel përveç gjynaheve. Kështu që munohu me rrënu këtë muri, gjynahet, me hjek me thanjen astaghfirullah. Bani hjeke gjynahet, ki me mrri te mirësitë e Allahut azze wa xhel. Allahu azze wa xhel na lehtësoftë e na baftë prej muslimanëve të mirë.